Sepse sepse Damiani është nga grupi tjetër parlamentar dhe alternohet, dhe alternohet, thotë Rregullorja. Alternohen grupet. Dakord? Zoti Redi Muçi. Atëherë, për procedurë, unë dua të di nga kolegët e mazhorancës se edhe për sa kohë do të vazhdojnë të shtiren sikur s'po ndodh asgjë, edhe për sa kohë do të vazhdojnë të krihen, ndërkohë që flaka ka arritur te gjuri. Është dita e 19-të e një proteste të vazhdueshme, ku 100.000 qytetarë të këtij vendi kërkojnë dorëheqjen e kësaj qeverie dhe ju vazhdoni të bëni sikur s'dëgjoni. Rezoluta e Parlamentit Evropian jua nxiu faqen, ju tha: shfuqizoni ligjet për të cilat po protestohet, ju ndërpreu lejet e ndërtimit me të cilat ushqeni trafikantët dhe oligarkët. Salla e Parlamentit Evropian po kumbon ende nga fjalimet e eurodeputetëve në mbrojtje të kërkesave të protestuesve. Deputetja suedeze doli dhe tha se si shpërfillen, injorohen nevojat bazike të shqiptarëve për një pakicë të privilegjuar. Deputeti gjerman doli dhe tha për korrupsionin politik që po pamundëson shtetin e së drejtës. Deputetja italiane doli dhe tha se Shqipëria është bërë model për të gjithë Evropën se si protestohet kundër një pushteti dhe një opozite që nuk e përfaqëson më popullin e saj. Dhe të gjithë ata janë duke na thënë se si po kompromentoni rrugën për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian dhe ju vazhdoni të bëni sikur s'dëgjoni. Deputetja juaj e dha dorëheqjen nga partia në nder të saj dhe sot po denoncon se si po i kërcënohet familja nga krimi i organizuar i partisë tuaj dhe ju çfarë bëni? Ju dilni dhe thoni se ndiheni të tradhtuar, në vend se të ndiqni shembullin e saj, në vend se t'i dilni në krah në këtë moment, ju qenkeni të tradhtuar. E di se kush është i tradhtuar? Ata studentët e 2018-s, kur Neo Malësorja u fut në Partinë Socialiste. Po sot që e bëri gjestin e saj, ju ndiheni të tradhtuar, ju që jeni mbërthyer mbrapa kolltukut në pritje të deklaratës së radhës së sulltanit, ju që thoni mbase e hedhim lumin dhe kësaj radhe dhe dilni këtu dhe recitoni fjalime me zhvillime, me integrime e broçkulla të kësaj natyre, ju jeni të, të tradhtuar. Unë vetëm në këtë parlament kam parë njerëz që, që edhe shtiren si patriotë, edhe janë hajdutë të atdheut të tyre. Dhe patriotë dhe hajdutë të atdheut nuk kam parë gjëkundi tjetër. Se në fund të ditës, hajduti që është hajdut është 100 herë më i ndershëm sesa patrioti hajdut. Prandaj, prandaj Sa më gjatë të bëni sikur s'dëgjoni, aq më shumë do mbushet sheshi, aq më fort do kumbojë thirrja Rama në burg, Berisha në burg, prandaj zhbllokoni veshët, zhbllokoni veshët dhe jepni dorëheqjen sa s'është vonë përpara se t'ju marrë përpara vala e mllefit të mbarë shqiptarëve kudo që ndodhen. Zoti Berisha, replikë. 2 minuta. Edhe një herë, ndryshoni agjendën, vendosni në agjendë ligjet të cilat kërkojnë protestuesit dhe kanë mbështetje të plotë të Parlamentit Evropian. Parlamenti Evropian dje ka vendosur në rezolutë kërkesën për moratorium të çdo lloj leje në zonat e mbrojtura, të çdo lloj ndërtimi, të çdo lloj zhvillimi në zonat e mbrojtura dhe anullimin e ligjit që ka kërkuar prej kohësh Komisioni Evropian. Përputhuni me agjendën e madhe të protestuesve. Natyrisht, e kam thënë dhe e them, mister Arameros, opozita e opozitës është vegël e qeverisë, ai edhe s'më impresionon mua kurrë. Zoti Klevis Balliu, për procedurë. Nuk e ke shtypur fare. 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 Unë dua ta falenderoj më në fund që e nxori kokën arkitekti i opozitës së opozitës që e vetë shpalli dhe e pranoi vetë kryetarin e grupit të Partisë Socialiste që dërgon disa mjeranë atje thotë unë e kam bërë thotë vetë kryetari i grupit unë i kam thotë unë e kam nisur këtë procedurë thotë unë e kam kërku thotë për Sali Berishën në burg thotë E tha, e pranoi vetë, ne kemi vite që e dimë, po sot të paktën e dimë shumë mirë kush i ka fut këto pseudo opozita që i kanë shpikur vetë këtu brenda, kush i mbështet dhe për çfarë i mbështet. Që sot ne të flasim për këtë dhe mos flasim për faktin që qytetarët atje nuk janë ngritur në protestë për të parë riorganizimin e opozitës apo të Partisë Demokratike, po janë ngritur në protestë se sot të rinjtë dhe të rejat nuk blejnë dot një apartament në Shqipëri, sepse pastrohen paratë e drogës te kullat, ndaç te Mali i Tiranës, ndaç te Syri i Tiranës dhe te çdo kullë tjetër, për të cilën sot i keni të arrestuar ca kriminelë, sot i keni në hetim disa biznesmenë a pseudo-biznesmenë që janë bërë biznesmenë për gjysmë ore, por ka një problem të madh. Kush i ka firmos kullat? Ky grup parlamentar ka bërë një ligj dhe e ka sjellë në këtë parlament që kullat të drejtën e firmës duhet ta ketë vetëm një njeri, që është kryeministri. Dhe kjo opozitë ka kërkuar interpelancë, ka kërkuar interpelancë me kryeministrin për këtë çështje dhe i është mohuar dhe më pas jemi akuzuar se ne po bëjmë pis sektorin e ndërtimit. Ne po e bëjmë pis sektorin e ndërtimit që denoncojmë krimin e organizuar dhe pastrimin e parave drogës atje. Nuk kanë dalë qytetarët atje për ato që tekstet që u bëni gati analistëve të pavarur që i punësoni vetë, për t'i thënë se janë kundër Amerikës, se janë protesta kundër presidentit Trump. Janë protesta kundër Edi Ramës. Kryetar, Roosevelti thotë nuk mjafton ta dish se çfarë është gjëja e duhur për t'u bërë. Në qoftë se ti nuk merr përsipër ta bësh gjënë e duhur, se rrini nëpër kafe dhe thoni që ky duhet të tërhiqet. Rrini nëpër kafe dhe thoni që po kanë drejt protestuesit. Dhe kur vjen këtu pastaj lexoni tekstet që u kanë bërë gati ato. Në cilën pikë janë gabim protestuesit? Që nuk kemi shëndetësi? Në cilën pikë janë gabim protestuesit? Që krimi ka marrë dhenë? Në cilën pikë kanë gabim protestuesit? Që nuk blejnë dot një shtëpi? Në cilën pikë kanë gabim protestuesit? Që është 100.000 lekë kempi, që është 36.000 lekë ndihma ekonomike, që qeraja mesatare në Shqipëri është 720.000 lekë dhe rroga mesatare është 700.000 lekë. Ku janë gabim protestuesit? Ka vetëm një akt që duhet ndërmarrë ky parlament për të pastruar ju veten nga gjithë krimet që i keni bërë, dhe është dorëheqje, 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 gjithë një nga një. Faleminderit. Zonja Ina Zhupa, për procedurë, ju lutem. Jo që dje, po para të tjerëve. Kryetar, ç'është e drejta... Do ta marrë dhe kryetari i grupit pas, pas zonjës Zhupa. Ju lutem, dëgjojmë zonjën Zhupa. Çfarë ke këtë irritim kot? Ka një listë, po respektoj listën. Kur respektojmë listën një për një, ankoheni. Kur kur nuk kur nuk flitet procedurë, ankoheni përsëri. Çfarë të them tani? Nuk e caktoj unë, e cakton sistemi elektronik. Sistemi elektronik. Si ta bëjmë? Ju po kërkoni ta caktoj unë. Unë po unë po pretend unë po kërkoj të ndjekim sistemin, se nuk ka rrugë tjetër. Zonja Zhupa. I nderuar kryetar, më vjen shumë keq që kemi zbuluar tashmë specie të reja, meqenëse është koha e shpendëve kafshëve të mbrojtura. Revolucioni i flamingove na zbuloi një mazhorancë strucash. Mendoni se keni zhytur kokën në rërë dhe nuk e kuptoni që zullumi është shumë i madh dhe duket qartësisht. E pa Parlamenti Europian, e votoi Parlamenti Europian, atë që në fakt është kërkesa e gjithë protestuesve, ato që kanë qenë në fakt kërkesat e opozitës shqiptare dhe lufta e opozitës shqiptare. Nuk e kuptoj ku e gjetët atë entuziazmin për të publikuar përshëndetje për Parlamentin Europian, ndërkohë që Parlamenti Europian kishte dhënë. 300 detyra për ju, kishte vendosur shfuqizimin e ligjit 21/2024, kishte vendosur heqjen e ligjit të investimeve strategjike, kishte kërkuar moratorium për zonën Vjosë-Nartë dhe ju e përshëndesni. Po shumë mirë atëherë, nëse e përshëndesni, hajde i fusim në rend dite, hajde i diskutojmë në komisione. Taulant Balla ka thënë këtu në seancën e kaluar: ne do t'i votojmë kundër projektligjet tuaja. Në ligjëratë të drejtë, projektligjet tona janë projektligjet që kërkon Parlamenti Evropian. Do t'i votosh kundër? Për çfarë e përshëndet atëherë? Në qoftë se do t'i votosh kundër, mos e përshëndet, thuaj: distancohem nga Parlamenti Evropian, ne do të vazhdojmë të ndërtojmë në zonat e mbrojtura, ne nuk pyesim për juve fare, ne do të vazhdojmë me ligjin 21/2024 dhe mos e përshëndet! Çfarë po përshëndet? Kujt po i hedh hi syve? Se kjo nuk ka kuptim që bëni ju. Ky Parlament duhet të kthehet në funksion të interesit publik, në funksion të kërkesave të Parlamentit Evropian, si një standard drejt rrugës së Bashkimit Evropian, por, mbi të gjitha, për t'i shërbyer mirëqenies së vendit, për ta mbrojtur trashëgiminë kulturore, për t'i mbrojtur zonat e mbrojtura. Dezinformoni 1, 2, 3 zyrtarë atje dhe mendoni se u bë deti kos e të marrim nga një lugë të gjithë e ta trajtojmë Shqipërinë si një tas për të ngrënë mazhoranca dhe për t'u fryrë nga paratë e shqiptarëve dhe nga prona publike e shqiptarëve. Jo, nuk u bë deti kos, janë shqiptarët atje, është opozita që i përfaqëson këtu, që do të vazhdojë çdo ditë të kërkojë të plotësohet interesi publik, të plotësohen kërkesat e Parlamentit Evropian, të votohen ligjet që kemi kërkuar ne. Ka 35 ditë sot që ligji për shfuqizimin e ligjit 21/2024 fle në Kuvend. Nëse e përshëndet, ki kurajën, ndrysho rendin e ditës dhe ta kthejmë atë në rend dite, rezolutën e Parlamentit Evropian. Faleminderit! Zoti Balla, për replikë. Për çfarë? Nuk kam dëgjuar të jeni përmendur me emër. Të lutem, mos iu kthej kësaj historie. Zonja e zotërinj deputetë, Të dashur qytetarë shqiptarë, Nëse ka një fitore të këtyre protestave, është pikërisht fakti se këto protesta deri më tani janë paqësore, janë pa molotovë, janë pa fishekzjarrë, janë pa dhunë dhe, mbi të gjitha, ia morën sheshin atij atje. Ia morën sheshin. Të hënë për të hënë, me krushqit 40-50 veta, tani ata ta morën, ta morën Sali. Humbësi më i madh i këtyre protestave je ti, Sali. Dhe gjithë kjo përpjekja, gjithë kjo përpjekja jote për të çuar punonjësit e syrit, për të çuar deputetët vjedhurazi atje, nuk ka asnjë rast në botë që të ketë një protestë kundër CDU-së, CSU-së apo kundër SPD-së në Gjermani dhe nga AfD-ja dhe deputetët e CDU-së të shkojnë te një protestë e AfD-së. Megjithatë, ky është një krahasim që pak e kuptojnë këtu. Sa i përket sa i përket amendamentit të amendamentit 17 të propozuar nga Thomas Waitz dhe deputetët e tjerë të gjelbër, dëgjoje se ta kuptosh. Ju për amendamentin 17 keni votuar kundër në Parlamentin Evropian. Ju. Sepse Partia Popullore Europiane, në të cilën bëni pjesë, votoi kundra. Ju keni votuar kundra. Votoi, të lutem, se s'ishe, ishe në avion ti kur është votuar. Dhe, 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 po ashtu, po ashtu, edhe Partia Konservatore, po ashtu dhe aleatja e një tjetri këtu. Kështu që ju lutem shumë, duhet të jeni seriozë. Partia Socialiste, socialistët dhe demokratët kanë votuar Përfundoni, ju lutem. Fjalia e fundit. Ne kemi votuar pro këtij amendamenti në Parlamentin Evropian. Ju keni votuar kundër, kjo është e vërteta për të gjithë qytetarët shqiptarë. Faleminderit. Jo, s'është gënjeshtër. Ja ku i ke rezultatet e votimit. Replikë mbi replikë. Zoti Ardit Bido. Po replikë mbi replikë, zonja Tabaku, ju e dini që nuk ka. Zoti Bido. Replikë mbi replikë po kërkoni, nuk e kam dhënë ndonjëherë deri më sot. Kështu që Urdhëro? Ishte replika, po. Kjo fjala e zotit Balla ishte për replikë. Dhe replikë mbi replikë nuk jepet, zoti Bido. Zoti Bido. Nuk bëhet replikë mbi replikë sipas Rregullores. Nuk është, nuk e kam shpikur unë, e ka Rregullorja. Ju lutem. Ishte fjalë për replikë, ishte fjalë për replikë. Zoti Bido. Ina s'ka drejt të bëjë replikë, por sepse ajo quhet replikë mbi replikë. Të tjerët kanë drejt replikë kur i përmend emrin. Jo, pyete, pyete. Konsultohu me rregulloren zotëri dhe jo me mendjen tënde. Konsultohu me rregulloren. Konsultohu me rregulloren. O Niko, o Niko. Çfarë po kërkoni se nuk e kuptoj? Çfarë po kërkoni? Çfarë? Urdhëro? Urdhëro? Nuk bëhet replikë mbi replikë. Fjala e zotit Balla nuk ishte diskutim, ishte replikë, në përgjigje të një replike. Nuk mund të replikohet mbi replikën e replikës të replikës. Kjo është rregullorja, nuk e kam shpikur unë, e keni votuar vetë. Ju lutem, asnjëherë nuk është dhënë fjala për replikë mbi një replikë. Sipas rregullores. Uluni. Ju lutem, uluni të vijojmë seancën. Gjeni një arsye tjetër për ta prishur seancën, po jo këtë, se kjo s'qëndron.